Jozefina Topalli nis fushatën, u jep premtimin e madh shkodranëve dhe ka një mesazh për të gjithë ata që shohin Ramën ose Bashën kryeministër pas 25 prillit. Kryetaria Lëvizjes për Ndryshim, Jozefina Topalli, në çeljen e fushatës dhe prezantimin e ekipit të kandidatëve në Shkodër, është shprehur: "Unë mund të kem bërë gabime në të kaluarën, por zotohem t'ju kthej borxhin Shkodrës dhe shkodranëve. Duhet të kishim bërë më shumë për Shkodrën." Lista të cilën e kryeson vetë Topalli, sipas saj është e përbërë kryesisht nga të rinj që kanë studiuar dhe punuar jashtë vendit dhe janë rikthyer për t'u angazhuar në politikë. Topalli nënvizon kush mendon se Rama ose Basha duhet të jetë kryeministër pas 25 prillit, ai qoftë.